Së pari, diskutojmë për një marrëveshje që i vjen në shërbim 800.000 banorëve të Tiranës. Dhe, që them drejtën, kisha menduar e shpresuar që një pjesë e kolegëve deputet të opozitës nuk do kompleksoheshin nga efet elektorale që po vinë për zgjedhjet vendore, dhe do kalonin për te, sepse nuk ka ekzistuar kur në këtë kuvënd që opozita të votoj kundër një marveshje që sjell investim për zonën e tyre zjedhore, dhe nuk jam pak deputet Tiranës në këtë sal të opozitës që nuk e di se si do i shkoni për para dhe si do i shpjegoni votën. Dëgjova, u interesova, se argumenti është sepse uji meret në gurin e bardh. Dhe se disa për i banorve të gurit bardh, në rrethin e matit, në kufi me Tiranën, nuk janë dakord që të meret një pjesë e ujit për të ardhë në Tiranë. Tani, pyetja që shtrohet, orë mos do shkoni të solidarizoni me një pjesë banorve të gurit bardh që të pengoni investimin, sikur se keni bërë sa herë që ka investim? Nuk besoj që do ju bëj nder kjo gjë. Mblidheni grupin, merë një vendim dhe votoni pro, se do ju qeshi Tirana e gjithë Shqipëria, unë e njohë gjithë Shqipërinë, mbaj mend që dikur në gurt bardh ka pas 500-600 banor, me ato që ka ndodhur Shqipëri dhe më pak duhet kënë ngellur. E mos dilin këtu thoni që jeni kundur se nuk janë ca banor të gurit bardh dakord që të furnizohen 800.000 banor Tiranës me ujë. Pra arsyetimi se grupi parlamentar ose për PD-ja, kjo është opozita, që e ka kundër se kjo, për këtë pjesë të rendit ditës me qenë edhe për rregulloren. E dyta, për personin që sapo la sallën. U fol këtu për një investim qeverisë japoneze që unë gjithmonë kam pasur mundësin shpesherë të flasë në të salë për këtë të qështje. Tani të qohet bashkëpuntori në Krim dhe drejtoj gishtin është qike rëndë, sepse tenderimi i ati fondit të qeverisë japoneze është bërë në vitin 2012, natyrshëm, ku në fakt, ka zgjatur procesi, dhe pastaj gjithë dim që, dhe besoj që Zoti Vasili mund të sjaroj, ka qenë Zoti Agjinasto mbrapa që ka vijuar procesin si Ministri Transportit. Nëse Zoti Berisha ka diçka personale me Zoti Agjinasto, mund të thot, po, kjo është punë e ti. Unë nuk e gjej me vënd që Sali Berisha, kryeministër, akuzon për fondet që ka dhënë vetë si kryeministër. Ajo është një prej turpeve më të mëdha të këtij vendi, për mënyrën se si është tenderuar, për mënyrën se si është zbatuar dhe nuk ka mbaruar ende. Dhe dua ta falenderoj publikisht ministren Ballugu që më në fund ka bërë gjithçka që të gjendet mënyra se si të zgjidhet ai lëmsh ku nuk dihet ku kanë shkuar 90 milion dollar. Edhe pse spaku për turpin e vetë, ende nuk ka një hetim për këtë fond vendosur nga qeveria japoneze, për turpin e vetë, e di gjithë Shqipëria, që ka dhënë qeveria japoneze 90 milion dollar, dhe nuk dihet ku kanë shkuar parat për sistemin e kanalizimit. Prandaj, me qenë se zotria kryeministër ka firmosur aso kohë qeveria e vetë, nëse ka burrin, që se ka, se ka pas kur, të shkoj, dhe të kërkoj hetimin asaj. Unë jam dakord të hetohet kushdo që ka ngjyrë gishtat në të qështje. Prandaj, e me që u hap kjo historie spakut, gjej me rasin ta përshëndes
pasi e kritikova, se thonë mediat, një nga televizionet e lajmit shpejt, se më në fund kanë vendosur të rihapjen dosjen Qes, Qes Dia ose Sh. Thonë mediat, qoftë e vërtet, që spaku t'jetë zgjuar, të hetoj edhe atë çështje. Ku ai që foli këtu, ka i kallëzim penal nga Kuvendi i Shqipërisë. 74 deputet Kuvendit të Shqipërisë kanë votuar raportin përfundimtar të komisionit i morë që ka gjetur fajtor Sali Ram Berishën. Për as më shumë, as më pak, dëm shkaktuar shtetit shqiptar 418 milion, i cili, si kallëzim, është sorolladur në përzyra prokurorësh e gjyqtarësh që sot vetingu i ka flagur jashtë sistemit, por që vepra është aty. Kastrioti Ismailaj, thotë televizion i lajmit shpejt, është marrë në pyetje nga prokurorët. Natyrshëm, së është vëdhëm Kastrioti Ismailaj. Është Sali Berisha i pari që edhe si akuzuar dhe si dëshmitar, është Nuel Kalaj. Njeriu që dy javë para zgjedhjeve të 28 qershorit të vitit 2009 u paraqit në një bank të shkallës parë në Tiranë, mori një thes me 6.8 milion euro, e ngarkojnë makinë dhe në transfert thuhet, këto para janë fija e suksesit të privatizimit të OSSH-s nga shteti shqiptar tek kompania Qes. Fija e suksesit, ose që do të thotë transferta e pagesës së rishfetit. Ka marë, shvërtetuar, ka ardhur personat e bankës në komisionet i morë, kanë thënë që këto 6.8 milion euro ishin u paguan rishfet. Noel Kala, i cili në e-mailet që shkëmbende me partnerët Çek, thoshte që ka pengesa nga qeveria, Ridvan Bode nuk është dakord, Rusmaili nuk është dakord, por kemi fol me Berishën, dhe Berisha do t'i thyej këto barrierat byrokratike të ministrave të qeverisë vetë. Kam ledhe qeverie ku në qeveri i thuhet që si mund shesim një kompani ku nuk ja dim sa ka vlerën kompania. Në këtë vënd ka ndodhur që keshitur një ish aset shtetror, pa e kolauduar dhe pa e parë sa e ka vlerën, për qa po shesim. Është herë e parë në këtë vend që është shitur një mall shtetëror pa i ditur vlerën dhe është nga ato raste privatizimi që nuk dihet, sigurisht është ai tjetër, ai Jarmos, ai që nuk dihet nëse shteti shqiptar i ka marrë lekët apo jo. Nuk di njëri. Nuk e di njëri që realisht ato 80 milion euro u dhanë, u paguan. Se është nga ato privatizime që pas 3 vjetër Sali Berisha e riktheu mbrapsh, anulloi privatizimin. Dhe në këtë vend ku unë s'do pushoj kur së thirruri drejtsin që të shkoj ta marrë një herë pyetje Sali Berishën. Sepse kjo nuk ka më kuptim që Shtetet e Bashkuara të Amerikës që asnjëri prej nesh nuk duhet guxoj. Unë jam bindje. Asnjëri prej nesh nuk duhet guxoj që të vëjë dyshim atë që thon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata në marrëdhënie me ne kanë gjithmonë drejt. Dhe standardi duhet të jetë i njëjtë për gjithë. Ky është standardi jon. Po, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Sali Berisha thon, është i përfshirë në korrupsion në nivelit lartë. Dhe këtu drejtësia e këtij vendi nuk guxon ta thirrë ende për çështje që është i kallëzuar penalisht. E pse çfarë është ky? Për çfarë duhet ta besoj me unë spakun? Nëse ata nuk e thirrën Sali Berish. Prandaj lëri Sali këto historirat që ti vjen e bën këtu dhe meqense guxove edhe kërcënove edhe kryetaren e Kuvendit që ketë drejt, fakt se ne nuk të tregojmë rregulloren si duhet.
Po harroje ti Sali që mund kërcënosh më ndoj socialist, apo ndoj qytetar thjesht i vendit, se të shbën me tut, së shpuna jonë. Po harroje Sali që ti mund kërcënosh kryetarin e kuvendit dhe ne nuk e ndërpresim seancën, edhe të nxjerrim, se s'po e them atë fjalën për jashtë. Faleminderit.